Vetëm një muaj pas nisjes së funksionimit të saj, në gjykatën administrative të Shkodrës janë paraqitur deri më tani 30 çështje për gjykim, ose thënë ndryshe një çështje në ditë. Kryetaria e kësaj gjykate, Valbona Duraj, shprehet se pjesa më e madhe e çështjeve janë për largime nga puna dhe procedurat tatimore. Janë paraqitur për gjykim deri në këtë moment rreth 30 çështje. Aktualisht objektet janë për largime nga puna, njoftim vlerësime tatimore me procedura tatimore, si dhe me zyrën e regjistrimit pasurive të paluajtshme. Ajo që paraqitet problematike është informacioni i pakët që kanë vetë qytetarët për mënyrën se si duhet i drejtohen kësaj gjykate, pasi ata nuk dinë se ku është rinë funksionin e tij ky organ. Afatet janë një tjetër pikë ku kjo gjykate ka të përqendruar punën e saj, dhe nëse ata nuk zbatohen, atëherë padia nuk pranohet. Problematika kryesore ose thelbësore është sepse mosdijenia dhe mosinformacioni i njerëzve mënyrën se si i drejtohet gjykatës administrative. Muajt në vijim parashikohen intensiv ku sipas kryetares Duraj pritet që numri i çështjeve të trefishohet. Ndryshe nga gjykatat e tjera, në atë administrative çështja mendohet të gjejë zgjidhje brenda 90 ditësh.